Mbrëm në qëndrën për bashkëpunim Ballkanik Loja në Tetovë, është hapur ekspozita Mapping Tetovë apo Hartizimi i Tetovës. Sipas drejtorit të kësaj qendre, Bujar Luma, kjo nuk është thjesht një hartë, por është një skenim artistik i qytetit të Tetovës me të gjitha komponentet e saj. Kjo hartë sipas tij ka munguar Tetovës dhe do të jetë edhe online për të interesuarit. Kjo është një reflektim artistik i një artistes rezidente, një shkrimtares për fëmijë, ilustratore për fëmijë, edhe dizajnuese dhe skeçere urbane Ajshun Altindag, e cila ka qëndruar për një muaj në Tetov, ka dhe një ekspozit tjetër që ndodhë në salën Sipër me 61 fëmijë cilët kanë qenë pjesë e trajnimeve, edhe po e afrojmë sot këtë këndvështrim artistik qytetit, po e ndaj me publikun e Tetovës. Përveç objekteve cilat janë si pjesë, shumë pak objekte që kanë gjelë si pjesë për të vizitu në qytet, faktikisht këtu keni edhe shumë gjanat që janë bërë vetvetiu në qytet. Për shembull, mund të shihni që në hartë ka shumë kazino, ka shumë qen rrugë, ka shumë bërllok, ka shumë persona që kanë sjellje jo korrekte në hapësirë publike. Gjithë janë këto të përfshira në një hartë. Faktikisht Tetova sillet me korpusin komplet, jo vetëm një hartë normale, po një hartë të ilustruar e cila pak a shumë në mënyrë artistike tregon Tetovën edhe gjendjen e Tetovës sot. Artistja turke Aysun Altindag është një krijuese e cila motivohet nga eksplorimi i botës dhe qëllimi i saj është bashkëveprimi me njerëzit. Sipas qendrës Loja, nëpërmjet kësaj ekspozite do të ndihmohet qyteti i Tetovës në mënyrë që t'i bashkohet familjes së qyteteve që kanë edhe harta, duke ofruar jo vetëm hartën e parë të qytetit, por një hartë të ilustruar.